Varë si lozë. U, shi zemra. Ajo di vetë punën e vet. Ajo që ditën e parë boni tre gabime mu. Filloi. Zemra kujt? E Olës. Ola pra, Ola jo. Ola jo, pra, po që Po si, nga iku, nga doli atje? Ka doli atje prap. Ua. Baby G. Baby, mos e ka shlu Baby Baby G për Mali. Mali! Atë erdhi zemra blu. Atë erdhi zemra blu. Zemra Baby G-s. Po doli atje seriozisht. Po nga doli më dha, nga nga tamam nga doli. Nga doli o pra. Ua, me gjikëshi. Që ka ra. Ba emër po s'erdhi hymri. Të vi veta. Po. Asgjë pas. E mirë më duket. Ortakri? Po. Po e s'di ku është mi motër. Mirë, pavarësisht se... Është me Stenaldën, është me Tanin. Pavarësisht se do, ka qef të shkoj mirë me gjithë. Ka besnikëri te ne. Besnikëri e ka ke ne. Po përse është besnikëria? Sepse më do si njeri, më do si lojtar, apo do sepse i intereson asaj që të jetë Po të treja. Me një grup të fortë. Të treja janë, normal. Edhe ke qenë i vetmi që e ke ngrit. E ke fut në lojë, tamam. Po kam besu se kam ba fallco unë. Po pra. Njësoj siç po bëj me ty, a kupton se më pëlqen. Po, Edhe Ina më pëlqen, e? Po s'kupton lojën, s'kam ç'me i ba asaj. Po për Inën s'e baj për njeri. In, tani Inën tamam tamam e bëj për përdorje. Tamam. Kurse atë e kam ba me shpirt. Po nuk më ekzalton si më ekzalton ti. Pik. Në lojë në ortakëri. Pik. S'di më kupton si është. Po s'do me thënë se është keq mi. Jo. Edhe unë rrezikoj për shembull për të humbë publik. Pse? Se unë e di se si njifet ajo jashtë. E mirë, e dashur është. Kush? Juela. Ah, Juela, thashë se the për Inën. Kupton? Pra, automatikisht, unë kam menje dhe kam zemër. Gjithmonë më ka ndjek zemrën dhe jo menjen. Gjithmonë! Gjithmonë, po, gjithmonë. Pra do të thotë që je i vërtetë. Po, po pra, gjithmonë kam ndjek zemrën, jo menjen. Kristi kur ka ba gja me mu, menja ka dashtë që t'ikte zemra kurrë. Të rrinë këtu të nxjerrin publiku kur do që e ka. Tani pse ka dhënë shumë për këtë emision. Kristi ka qenë epiqendra, ka qenë muzika, ka qenë fytyra, aq sa ka pas mundësi, kupton? Po vllai malla, kena në ngrofse apo Çona të ikim te krevatet. Të ikim te krevatet ma mirë. Ah, faleminderit, du fort. Je njësh, je i pa pam. Shyqyr se ishim të shku me fjetër. A kupton? Tani, ti je një femër që unë përshtatem shumë. Ke bet që të kam kuptu që i ban bet njësoj si unë kur e ke kështu tamam. Ku prekem? A s'bohet llafi. Ke faktin që ke ardhë pozitivitet me mua dhe ke pru si me thanë unë jo shoqe, jo ke përmend nanën, a kupton? Një diçka që mu më ban mu ni top. Vetëm gja që s'kuptoj me ty është që kur fikesh, fikesh. A do me fjetë gjumë? Sikur... Do vinë kutia, do vinë. Do vinë kutia. Po, po ti s'do me nejtë me ne. Mësoj? Po ta kuptosh ti, në do jetë bo. Po ta them unë sa pastaj se Po ty do të bashkoj me Brkenën unë. Po do t'jap ilaçin e hidhur ty, sepse ti ti i don edhe Stenardën, edhe Tanin, edhe këtej. Për mu mendo ça dush. Unë aty nejta për ty. Për ty? Aty, nejta për ty. Ku me? Ço bën aty me? Ço bën? Më mu u sakatu nga mi nga nemi. Ne, nejta tani. Po dhe ti dhe Livia më zbata si gja, po unë s'du për me ba ju gja për mu. O, djali dashur, merre si të dush, ta shpjegoj pastaj. Ajde tani. Ty s'të jo. sulmon Vazhdo, vazhdo ngrohu. Ngrohte dhe do ngrohte. Ty s'po të sulmonte dikush për me bo diçka. Pa ja ma e bërë se po qa, s'ka punë sulmit më. Po pra nuk po të dikush nga të tjerë jo, po, se nuk është se po të kthej. Gjujti. Qa tha mirë? Gjujti e tani ti, asi pe një që ma negativitet. Mirë i thellë thellë, e kam kuptu që ka qef të rri me ty. Ka qef ai të rri me ty. Po, po, është i keq mirë në lojë. Tani, ka Mirë është si që është jashtë është edhe këtu. Finished. Si që është jashtë është edhe këtu. Kështu është me ta futë, më haje. Skema, skema, strategjia, strategjia. Po jo. Shpirtat, për të jënë, këngë të batë, të vërë, po, punë muzikantësh. Finished. Pra ti ke këtë gjë që fikesh, a kupton sigur? Se unë lexoj shumë gjuhën e trupit. E kam edhe gabim, e nuk e kam tamam. Kështu. Po, e ke gabim. Unë jam ekstrovert, kështu tan kohën. Po unë bi poshtë, a kupton? Jo, ke në lidhje me mua e ke gabim. Unë të gjuj i herë kur ma bën.